Pretendimet janë ato që janë ke kërkesa për caktimin e masës nga ana prokurore, pranderët kanë qenë dakord me fjalën e mbrojtës, nuk i pranojnë akuzat, ka një deklarim të shtesë janë i zaka, po që nuk thot që është kanosur nga Emilian Shullaza për nga i vetë direkt, ka pasur vetëm një takim me Emilian Shullaza në është deklarimi i administruar ndosje, ku e thot se i ka kërkuar, kam pikave që ta zidit mos marrëvesh një kam me ndërtuesin Fatmir Sinanaj, pasi ky i fundi pretendon që i është marrë nëpërmjet një loje bigjozi pirate, një shumë e humbur mbas të 200.000 euro dhe ka konvertuar me garazh. Ka vetëm një takim dhe jo dy takime ndërmjet Jani Zakës dhe Emilian Shullazit. I ka kërkuar vetëm shkoni zgjidhjen edhe kaq dhe nuk ka pasur takim dytë dhe deklarimi Jani Zakës, si është administruar ndosë, si nga prokurorësia nga gjykata, nuk thotë që është kanosur apo ushtruar dhunë psikologjike.